një tre hapsh tani, së pari në Kosovë, ku gjithashtu përgatiten për zgjedhje, dhe aty të paktën një nga listat u sqarua. Sot Albin Kurti me Vjosa Osmanin. Ishte një lëvizje e mençur kjo, apo... Në pikpamje taktike, elektorale, unë mendoj që ishte një lëvizje e mençur, sado duket, po them, një eksperiment, sikur një eksperiment politik. Zoti Albin Kurti ka thënë që unë jam një socialdemokrat, ndërkohë që zonja Vjosa Osmani pretendon që i përket një partije ose vjen nga një parti e cila është e qendrës djath. Pra edhe në këtë rast kemi një lloj, po themi, gërshetimi fejese ose martese mes dy ideologjish. Por nga ana tjetër edhe me 14 shkurtin që janë zgjedhje. Patjetër, por nga ana tjetër unë nuk mendoj që kjo do të ketë kosto për vetvendosjen. Shiko, kemi të bëjmë me dy politikanë të rinj, të cilët pavarësisht po themi ndarjeve ideologjike, njëri qendrës majtë dhe tjetri qendrës djathtë, janë më afër njëri tjetrit sa të gjithë aktorët e arenës politike të Kosovës, sepse përfaqësojnë, po themi, një vokacion, një ide, një vizion të ri për politikën, i cili nuk ka pushtetin si qëllim vetvete. Pra kjo është karta me cilën luajnë Vjosa Osmani dhe Albin Kurti. Nëse kjo do të verifikohet edhe gjatë kohës së pushtetit, unë këtë nuk mund ta parashikoj, sepse siç e ka thënë një politikan i Shqipërisë, është lehtë të bësh poezi kur je në opozitë, por kur vjen pushtet sigurisht hyn në llogari edhe matematika ose kalkulime të ndryshme, por nga ana tjetër unë besoj që sado në pamje të parë më duket një koalicion, po themi, jo natyral, anormal mes të dy palëve. Unë nuk mendoj që kjo do të jetë një kosto për politikën ose për qeverisën në nesërmen. Po sa do të jenë shanset? Në fund fundit qeverisja është rezultat. Për të pasur në qeveri këtë. Unë mendoj që vetëvendosja, pak në si pas parashikimeve, nuk kam eksperti politikës Kosovës, po si pas parashikimeve dhe sondajeve të besuash me atje vetëvendosja do jetë një force parë politike. Nuk e di nëse ajo do të marrë mandatet, votat pra për ta krijuar qeverinë e vetme. Kjo mbetet për të parë në të ardhmen. Por nga ana tjetër, unë besoj që alianca midis Vjosa Osmanit dhe Albin Kurti do të sjellë një lloj entuziazmi në politikën e Kosovës dhe do të mund të nxjisë sidomos të rinjt për të votuar këtë forcë politike. Pastaj, nëse kjo qeverisje, po themi qeverisja e Albin Kurtit me kryeministër, po hipotetizoj Albin Kurtin, do të jetë ose jo efektive dhe produktive, kjo mbetet për të parë, sepse jo gjithmonë entuziazmi rezultate dhe në këtë domën të por sigurisht kjo është një lëvizje zgjuar për të motivuar të rinj të dalin zgjedhje. Në ndryshim, domethënë që ta vijoj pak atë dyshim që shpreha, në ndryshim nga një vit më parë kur ne patëm atë që e quajtëm pranvera shqiptare, fillon nga Prishtina, kur ne patëm një ide që po vinte diçka e re dhe ishte jo vetëm vetvendosja, po ishte dhe nga ana e LDK-s që nxjerr Vjosa Osmanin, pra vinte nga dy burime të ndryshme që konverguan mjaftueshëm, ndërsa tani duke u futur bashk, po do të jenë pastaj edhe në thepin e pushkës të gjithë pjesës tjetër, pra kundërshtari identifikohet dhe ngushtohet atje dhe gjithë të tjerët nuk kanë asnjë përfitim nga rritja e atyre të dyve. Shiko, patjetër kjo është një sfidë për klasën e re të politikës së Kosovës. Ne jemi mësuar që nga koha e pavarësisë së Kosovës, jemi mësuar pak a shumë me të njëjtë politikanë që qarkullojnë, qoftë zoti Hashim Thaçi, zoti Haradinaj, zoti Pacolli ose LDK-ja që është gjithmonë aty, është gjithmonë e fortë në Prishtinë ose në zonat rurale, më falni, në zonat urbane, ndryshe nga PDK-ja që është e fortë në zonat rurale. Ne pak a shumë jemi mësuar me një lloj, po themi, establishmenti politik të Kosovës, i cili është i ri pak a shumë, por është ai që ka dalë nga lufta. Është pak a shumë që kjo që ka ndodhur deri vonë në Shqipëri, pra forcat politike ose politikanët që dolën nga koha e rrëzimit të murit Berlinit, pra në vitet 90, vazhdojnë akoma të qeverisin ose të luajnë fijet e politikës shqiptare. Kjo kemi bëjmë me një moment të rëndësishëm dhe ndoshta edhe me një pikë thesë në politikën kosovare, pra kemi bëjmë me dy politikanë të rinj, pavarësisht Albin Kurti është një aktivist, po themi, me eksperiencë ose po e quajt vjetër. Ai në arenën politike shqiptare është një të kosovare, të Kosovës, pra është një politikan i ri dhe përfaqëson një ofertë të re, pra përfaqëson një vizion të ri. Sigurisht që ky është një bast i rrezikshëm, siç e thatë ju me drejtë që këta dy individ, po themi, që kanë përqendruar, do ta përqendrojnë të fushatë edhe pak ditë, po themi, ose rreth një muaj tek vetja e tyre, tek individi i tyre ose tek oferta e re politike, pa diskutim që do të bëhen target, pra do të bëhen shënjestër i politikës së vjetër. Ky mund të jetë disavantazh,
sepse në fund fundi ti nuk e atë mbështetjen e establishmentit ose grupeve të interesit që janë të lidhura me një mifije me politikën e vjetër, por nga ana tjetër kjo mund të përbëjë dhe avantazh. Pra, në një farë mënyrë kemi një ndarje shumë të qartë midis politikës së re dhe politikës së vjetër në Kosovë. Deri dje, kjo ishte disi edhe vjet, po doni edhe në zgjedhjet e vjetshme, ky kufi ishte disi i paqartë për shkak se Vjosa Osmani përfaqësonte një po themi një frym të re nga pikpamja personale, por nga pikpamja mbështetjes politike, ajo përfaqësonte partinë e Ibrahim Rugovës, dhe partinë e Isa Mustafës, i cili është një individ, një personalitet mjaft i atakuar që nga koha e Jugosllavisë për këto fijet pikërisht që unë thashë luajnë në politikën e Kosovës. Pra, në një farë mënyrë ajo kishte mbështetjen e të rinjve, por nuk kishte mbështetjen, po themi, me zemër të partisë LDK-s. Ishte më tepër një lëvizje e sforcuar e LDK-s, e cila u detyrua të paraqesë si kandidate një figurë të re, se sa erdhi si burimore, pra si rezultat i një procesi brenda LDK-s. Ndërkohë që ky është një proces po themi më i sinqert, pak më i çiltër, dhe ndarja midis dy kampeve, po themi kampi i ri dhe kampi i vjetër, ku domosdoshmërisht jo kampi i ri është më i mirë se sa kampi i vjetër, sepse në fund këto do vendos votuesi, është më e qartë. Pra në një farë mënyrë oferta politike është më e qartë se sa një vit më parë, dhe paktën sipas sipas sondazheve dhe perceptimit që vjen nga Kosova, duket se këto dy figura të reja, pra dyshja Kurti e Osmani, do të kenë majorancën në parlamentin e ardhshëm të Kosovës. Shumë pak minuta na mbeten, kam dhe një pyetje të fundit që ka të bëjë me një tjetër situatë elektorale, që është ajo amerikane, që të gjithë e kanë ndjekur. Pyetja ime është, ishte ky, siç thon disa, një episod, një rrëshqitje që merr fund, një aksident që merr fund javën e ardhshme dhe gjithçka kthehet në normalitet, apo ky është fillimi i diçkaje që po vijon prej kohësh, që është e lidhur me patriotët në Amerikë, por është e lidhur edhe me sovranistët në Bashkimin Evropian, është e lidhur me atë që ndodh në Hungari, në Poloni, dhe është e lidhur dhe me atë që ne po e shohim e ne bashkë po diskutonim që tashmë në Facebook duhet të kemi debate me miqtë Facebookut që po ndajnë patriotët nga globalistët dhe ka marr kujt i shkonte mendja që të thoja që unë i qëndroj vlerave liberale, do vinte dita që do thuaj me një far patosi heroik për të qëndruar një debat shumë fort që zhvillohet. E kuptoj. Nëse mbani mend pak vite më parë, kishte një analizë të tillë ose të ngjashme në Europë, ku forcat, po themi, antiglobaliste, sovraniste, ose anti-europiane, ose nacionaliste, që unë që doni, ose të ekstremit djathtë, ose mund të jetë i këtojmë si duan, pak një dhe revanshi, pra në disa shtete, jo thjesht në Hungari, por në Francë, në Itali, në Greqi, pak ashtu. Në Gjermani, gjithashtu, dhe qërë zë ndodhë pas Merkel? Pati, po themi, një loj revanshi të këtyre forcave, ndërko që mund të them të që kjo situatë ishte mos gaboj para 3-4 vitesh, sigurisht rreziku është aty, por në zgjedhjet e fundit europiane, pra Parlamenti Evropian, mendoj që në fitimi, në fitorja e forcave pro-europiane, në një farë mënyrë jo se ka fashitur këtë rrezik, por besoj që i ka ulur njerëzit me këmbë në tokë, pra banorët e Europës kanë përqafuar projektin e Europës. Pra pavarësisht se mund të ketë skizma ose po themi lëkundje të caktuara në vende të caktuara, unë mendoj që forcat, mendimi im personal, forcat anti-europiane po e qojë kështu, por momentin janë në stagnacion, nuk po them që janë në tërheqje. Dhe me një fjali që të mos bëjmë shurdhin ndaj kësaj mase kaq madhe njerëzish sa do mos dakordsi. A ka një gjë që nuk shkon që sjell këtë kundër reaksion? Ka gjë të madhe që nuk shkon në këtë rend liberal që është ndërtuar? Atëre, unë mund të them diçka, pa tjetër që ne jetojmë në pluralizm, po e them kështu, jetojmë në një sistem qeverisë demokratik, ku edhe mendimi ndryshe ose mendimi kundër është i lejuar. Pra në një farë mënyre, edhe personat që janë përsa kohë nuk shkelin ligjin, nëse kanë pikpamje, po themi, nacionaliste, anti-europiane, ose anti-globaliste, etj., janë legjitim në pikpamjet e tyre. Pra, unë nuk jam dakord asë me demonizimin që i bëhet një pjesë për tyre. Një pjesë, po themi, aty që janë më të, po themi, më liberal, ose drejti ku më kanë ato pikpamjet e tyre konservatore, i kanë më të reduktuara. Pasa nëse flasim për njerës që janë islamofob, ose janë kunder, po themi, kunder emigracionet e tjere, pasa kalujmë në ujrat e tjera, kalujmë në ujra të fashizmit. Por sigurisht e majta dhe e djatha janë, po themi, dy pole që kanë, në farë njëri, kanë dhënë tonin, tempin dhe historin demokracisë europiane. Prandaj them që pavarësisht se forca nuk po e quajtë e errta, po me pikpamje
po themi radikale gjatë dekadës ose dy dekadave të fundit kanë çelur në vende të caktuara dhe ne kemi parë edhe në Amerikë gjatë 4 viteve të fundit këto forca në një farë mënyrë kanë marrë zë për hir presidentit Trump. Unë nuk mendoj që këto do të mund të përmbysin në një farë mënyrë rendin demokratik, nuk mund të cënojnë besoj pluralizmin, demokracinë liberale dhe europianizmin, pak të flas për Europën. Për sa i përket Amerikës, unë hyj te grupi i parë, mendoj që zgjedhja e presidentit Trump ishte një aksident, pra nuk mendoj që presidenti Trump përfaqëson një frymë të re që po lind në rininë e Amerikës ose në shtresën e mesme të Amerikës, së cilën mbas ikit Trumpi do ta përfaqësojë dikush tjetër. Mm-hmm. Besoj që ishte një lloj shprehje, po themi pa diskutim, mos pëlqimi dhe mos dakordësie me po e quaj edhe unë me këtë fjalën establishment, në momentin kur një yll televizioni si presidenti Trump u zgjodh presidenti i Amerikës, sigurisht ne e mbajmë mend gjithë 4 vitet më parë habin për zgjedhjen e presidentit Trump, madje personalisht jam habitur edhe kur u zgjodh kandidat zyrtar i Partisë Republikane, mm-hmm. por mendoj mbasi është provuar ky eksperiment dhe mbasi është vërtetuar që ky eksperiment është i rrezikshëm për jetën, sigurinë, kredibilitetin dhe demokracinë amerikane, unë mendoj që në një mënyrë rrjedha e procesit demokratik do të kthehet aty ku ka qenë. Zgjedhja e presidentit Biden është një lajm i mirë. Unë nuk e di nëse është për Amerikën apo jo, se nuk jam ekspert i politikës amerikane vetvete, por siç kam pasur rastin ta them këtu me ju, është një lajm i mirë për faktorin shqiptar dhe unë besoj që të paktën për një të ardhmë të afërt eksperimente si Donald Trump nuk do të gjejnë më vend në politikën amerikane. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit ju nderuar shikues që na ndoqët. Shkëputemi tani për një hapësirë publicitare. Vjen Sport News me NGB, bën shikim këndshëm.